ka dy dosje të shilbërjes votës, të cilat janë prokurori. Këto janë testi i madh i vërtet nëse kemi apo s'kemi SPAK. Të vërtet, ashtu si që ka votuar Partia Demokratike, me amendamentet që u bën realitet falë mbështetjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky është testi numër 1. Hetimi koncesioneve dhe i oligarkëve të lidhur me pushtetarët dhe pushtetarëve të lidhur me oligarkët është testi numër 2. Pa kaluar të dy teste, mund themi se SPAK-u nuk është gjë tjetër, veç se hije e asaj që duhet ishte. Ndaj thirrja ime ndaj prokurorëve të SPAK-ut është mos u mbasin asnjë sekond kohë. Po të marrin dorë këto dy çështje jetike për ekonominë dhe për demokracinë shqiptare. Shitblerjen e votave, koncesionet korruptive të kësaj qeverie.